Këto janë 10 bestytnit e vitit të ri që sjellin fat nëse i ndjek. Ne e shohim vitin e ri si një shans për të filluar një periudhë të re, të bukur dhe të pastër. Gjëja e fundit që duam të bëjmë është ta nisim me këmbë të gabuar, ndaj dhe u përmbajmë disa supersticioneve të çuditshme. Thellë thellë të gjithë e dim se supersticionet nuk e drejtojnë jetën tonë. Por nëse doni të jeni tepër të kujdesshëm këtë vit të ri, këtu janë 10 supersticionet më të zakonshme që ndiqen anëmbanë botës për të pasur një vit sa më të mbarë. Të puthësh dikën në mesnatë. Ky është supersticioni më i njohur në mbar botën. Nëse nuk puth dikën në mesnatë, do të jesh e pafat në dashuri për të gjithë vitin. Të hash bizele dhe perime jeshile. Me sa duket të hash bizele ju sjell fat të mirë dhe të hash zarzavate ju sjell prosperitet financiar. Sigurohu që gota të mos jenë bosh. Nëse viti i ri të gjen me gota bosh, ashtu do t'ju eci gjithë viti. Sigurohuni ta keni tryezën dhe pjatat plot, por edhe garderobën, kështu që është koha për të shkuar në pazar. Mos nxirr asgjë nga shtëpia. Nxjerrja e gjërave jashtë nga shtëpia juaj, si plehrat apo ndonjë gjë që do të dhurosh, do të thotë që do t'i humbni gjërat gjatë vitit të ardhshëm. Bëjeni këtë gjë para pragut të vitit të ri ose duke filluar nga 2 janari. Hap të gjitha dyert para mesnatës. Pak para mesnatës, duhet të hapësh të gjitha dyert për të lënë pas vitin e vjetër dhe për të mirëpritur vitin e ri. Gjithashtu është një ide e mirë për të larguar aromat e gatimeve dhe gjelit të detit, kështu që do të bësh dy punë në një. Ha 12 kokra rrush në mesnatë, një për çdo muaj të vitit të ri për t'u sjell fat të mirë, ose thjesht hajni sepse ju pëlqen shumë rrushi. Mos nxirr asnjë lek nga xhepi. Në mënyrë të ngjashme mos paguani asnjë kredi ditën e fundit të vitit. Mbajini koletat tuaja të mbushura për të sjell fat të mirë me paratë. Borxhet duhet i lani para se të mbërri viti i ri për të mos i lënë në ditën e fundit. Nëse je beqar ose beqare, shkëpran një lumi ose liçeni. Nëse je beqar ose beqare, në ditën e fundit të kremtimit të vitit të ri, shko në një lum, liçen ose oqean dhe hidh fruta si në një mënyrë për të tërhequr një bashkëshort ose bashkëshorte të mirë. Pas çdo pjesë frutash që hidhni në ujë, shprehni një dëshirë dhe kërkoni një partner të përsosur dashurie. Në Kinë, gratë hedhin portokall në ujë dhe burrat hedhin moll. Vish diçka në ngjyrë të kuqe. Vishni të kuqe për të festuar dhe për të mirëpritur vitin e ri. Nëse nuk dëshironi të mbani një veshje të kuqe, përdorni të brendshme të kuqe. E kuqe është një ngjyrë e lumtur që i sjell personit që e vesh atë një të ardhme të shndritshme dhe me diell. Largo mjetet e mprehta nga tryeza. Zhdukini të gjitha mjetet e mprehta, të tilla si gërshër, fikar dhe brisk roje. Këto artikuj mund të presin me shpejtësi fatin në një personi në shumë pjesë dhe konsiderohen shumë pa fat për vitin e ri kinez. Nëse doni të lexoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni lexuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.